Të ndërruar zonja dhe zotrinj, ju përshëndesim, mirë se vini në minutat e emisionit Dyra, ku do të jemi të pranishëm si gjithmonë me emra të shuar, të cilët i përcjellim gjithmonë në emisionin ton. Mbrëmja sot më në fakt do të jetë krete veçantë, se ashtu siç ndodh në emisionin ton ku vijnë personalitete, figura të cilat kanë kontribuar në sfera të ndryshme të jetës zhvillimore të qytetit, do të kemi përballë njëri tjetrit për të shpalosur gjithashtu platformat e tyre për kandidim zotërinj Bardhyl Çeku, profesor doktor, si dhe zotin Mas Leci, profesor doktor, të dy kandidat për rektor të Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Përshëndetje, kënaqësi t'ju kemi në studio, zoti Bardhyl. Faleminderit që për ftesën, kënaqësi edhe për ne. Kënaqësi, zoti Elmas, që kemi në studio. Faleminderit, kënaqësi. Në fakt të nderuar telespektues, këtu duhet të ishte edhe kandidatja tjetër për rektore UAMD, zonja Ksanela Sotirovski, po ashtu profesore doktore, mirë po për disa arsye objektive nuk e kishte të mundur prezencën e saj. Gjithsesi ne do të vijojmë emisionin ton me dy zotrinë të nderuar, të cilët janë edhe aspirantët për drejtues të ardhshëm të UAMD-s pra Universitetit të Durrësit. Do ta nisim me profesor doktor Bardhyl Çekun. Do të bëjmë fillimisht një prezantim të tyre. Atëherë, kush është zoti Bardhyl Çeku dhe sigurisht titujt edhe të gjithë aktivitetin e deri tanishëm? Është me një emision kaq të shkurtër, është vështirë të përshkruajmë gjithë të dhënat që kemi për vete. Megjithatë, unë do t'i them disa më kryesoret. Kam marruar me medalje të artë, shkollën e mesme tregtare në Vlorë. Kam marruar fakultetin e ekonomisë me rezultate të shkëlqyera. Pas tema se i kam punuar një 2-3 vjet në ndërmarrje të asaj kohë, sepse nuk lejoj të shkoja drejt për së drejt pedagog në universitet. Që nga viti 1981, kam qenë dhe jam pedagog në Universitetin e Tiranës fillimisht, Fakultetin e Ekonomisë, në pozicionet ndryshme, që nga lektor i thjesht, përgjes departamenti, zëvendës dekaniat i Fakultetit Ekonomisë të Tiranës për ca kohë, pastaj dekan në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, pastaj zëvendës rektor i këtij universiteti. Dhe me qenë se herën e kaluar, kur u bën zgjedhje, pati problem për sa i përket zhvillimit të këtyre zgjedhjeve, u falsifikuan rezultatet. Pas një vendimi gjyqësor, unë jam rikthyer përsëri në pozicionin e dekanit të Fakultetit të Biznesit, dhe kam kandiduar tashi për rektor. Sigurisht kjo ka qenë një periudhë e gjatë dhe është e natyrshme, ne kemi bërë punën tonë me botime të ndryshme. Para se të bësh botime duhet të kesh edhe titujt përkatës. Në vitin 1986 kam fituar gradën shkencore doktor. Në vitin 1994 titullin profesor. Ja saj periudhe kam shkruar rreth 34 libra për tekste për studime, për studentët, monografi, udhëzues të ndryshëm, ashtu edhe disa dhjetra artikuj shkencor të botuar në revistat brenda vendit dhe jashtë vendit. Kam pas në thejqe dhe kam mbrojtur doktoraturën rreth 40 veta. To jo vetëm në Shqipëri, po kam pas në sistem kotutele, i thonë në frëngjisht, në Shqipëri themi bashku udhëheqje, kanë mbrojtur në Francë, kemi pas një udhëheqje, një nga Shqipëria, një nga Franca. Sigurisht, unë kam kryer specializime dhe jashtë shtetit, kam qenë në Francë 2 vjetë, kam qenë në Universitetin e Nebraskës, por në fushën e biznesit, kam qenë në Universitetin e Venecias, sigurisht këto specializime me vite dhe muaj, nuk po themi për vizitat ndryshme, se ato janë të panumërta, janë të shumëta. Kjo që më ka dhënë një eksperiencë të mirë të këtyre universiteteve, të cilat në vazhdimësi unë jam përpjekur të zbatoj në programet, në drejtimin e fakultetit, biznesit dhe në vendet e tjera ku kam qenë. Aktualisht, ekziston një quhet Sedimes, qendra për studime ndërkombëtare për lëvizjet ekonomike dhe sociale, që nga viti 2006 unë jam president i kësaj qendre. Qendra është në Paris, në cilin marrin pjesë 36 vende nga Evropa, por edhe jashtë Evropës. Unë jam president që përfaqësoj Shqipërinë. Dhe kam zgjedhur që kësaj rrade, domethënë, të
kandidoj për rektor të Universitetit Aleksander Mojsiu në Durrës. Ndërkohë që pozicioni aktual që mbani është? Aktualisht jam dekan i Fakultetit të Biznesit në këtë universitet. Po. Ju urojmë suksese zoti Bardhy. Ju faleminderit. Do të ndjekim një prezantim tashmë të profesor doktor Elmas Leci, kandidati tjetër për rektor i Universitetit Aleksander Mojsiu të Durrësit. Ndërkohë të nderuar televizionistë, ju kemi informuar dhe në edicionet tona të lajmeve, zgjedhjet për organet drejtuese në UAMD zhvillohen pikërisht në datën 20 prill, pra vetëm 2 ditë më vonë dhe do të shohim se kush do të jetë kandidati fitues për rektor. Po zot Elmas. Objeksioni im për të bërë rektor i universitetit lidhet me cilësitë dhe vlerat që unë mendoj se i kam. Si që theksoj dhe profesor Çeku, ne kandidojmë për vlerat akademike, pra dhe për vlerat menaxhuese. Unë mendoj që dhe kam në këto 20 vjet të fundit, kam qenë gjithnjë në pozicione drejtuese, drejtor, drejtorie, deri në organizmat të larta shtetërore. Po ashtu, gjithnjë jam vlerësuar në gjithë jetën time, edhe akademike, kam 20 ca vjet që jap mësim në universitete. Jam vlerësuar me dekorata, me medalje, deri me urdhrin e një frashi klasit parë. Gjithashtu, në karrierën time akademike, kam qenë pedagog dhe profesor. Gjithashtu kam qenë dhe vazhdoj të jem një studius. Kam botuar monografi dhe libra mbi 16 të tillë. Kam udhëhequr me 10 doktoratura. Kam mbajtur me 10 kumtesa, kam shkruar me 100 artikuj, pra kam një veprimtari të gjerë studimore. Por e theksova që vlerat e rektorit që ndrojnë tek drejtimi akademik, menaxhimi që do t'i bëjë universitetit, dhe u mendoj që këto kushte i plotësoj dhe të gjithë ne, të tre ne kandidaturat, edhe profesor Çeku, edhe profesore Sotirovski, jemi kandidatur të mira, por duke vlerësuar dhe për të bërë dhe pak kështu, kur vi puna për të votuar, unë do të votoje për vetë, ndërmjet 3 kandidaturave. Dhe në të gjithë veprimtarin time, kam bajtur dhe mbaj disa tituj dhe grada shkencore, jam 2 doktor i shkencave, njëherë në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare, dhe në disertacionin e dytë apo në gradën e dytë shkencore, jam në fushën e historisë së Shqipërisë. Mbaj titujt dhe gradat kandidat i shkencave, doktor i shkencave, profesor i asociuar profesor, mbaj disa tituj nderi si ambasadori paqes, titullin qytetar nderi, pra mendoj që si vja ime është e plotë, e ka treguar koha që unë kam ditur të drejtoj dhe të menaxhoj institucione të rëndësishme. Pa. Ndërkohë dhe juve ju urojmë suksese në këtë garë. Ka filluar tashmë fushata e njohjes të gjithë atyre që sigurisht do të jenë pjesë e votimit për të qenë ju të zgjedhur në këtë garë në lidhje me platformat që ju do të prezantoni. A mund të na e bëni të njohur edhe për publikun platformën tuaj zoti Bardhyl? Që të bësh të njohur për platformën do të duhesh shumë kohë, po unë fillimisht do të përqendruar tek do ta nisja nga disa arsye pse unë kam vendosur kandidoj për rektor. E para punë shqit që përmenda, kam rreth 37 vjetë që punoj në universitet. Kam një eksperiencë të madhe. Gjë që me krijon mundësinë, duke qenë modest, që mund t'jap në drejtimin e universitetit. Së dyti, ju e dini që është miratuar ligji për zhvillimin e arsimit lartë, i cili shtron në detyra shumë të rëndësishme për të zbatuar në kuadrin e zhvillimit të këtë institucioneve, liqë të cilin unë e njohë mirë, nga eksperienca me pashme, di edhe ndryshimet që kanë ndodhur, e di se çfarë kërkohet në këtë liqë,
do të ketë një koncept tjetër për punën e universitetit. Nuk kam më sistemi merit preferencë që studentët do të vinë lishëm, siç kanë ardhur më parë, dhe universiteti ishte pak i pak i angazhuar. Tashmë sistemi mesatare, po. Tashti ndryshojnë kushtet. Do të jemi në kushte të tjera, kur vërtet do të kemi grant nga shteti, por i shtrohet detyrat e për punën shkencore të personelit. Dhe të rejqë studentët, duhet kesh një universitet mirë. Universitetin e bëjnë pedagogët e mirë, nuk e bëjnë vetëm ndërtesat, e bëjnë edhe studentët e mirë. Dhe unë them që për të zbatuar këtë ligj, kam të gjitha mundësit, di mirë se çfarë kërkon ligji, për të arsuar universitetin për para. Se treti, këtu përmend që universiteti ynë është relativisht i ri, sepse 10 vjetë ka bërë. 10 vjetë, po. Unë kam filluar dekan në këtë fakultet, atëhere kur numri i pedagogëve në fakultetin tonë ishte pak. Dhe kishte vetëm 5 programe. Në sajtë punës që bëm në atë kohë, kur ishte rektor, profesor, doktor Agim Kukeli, cili sot është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe zëvendës rektore dhe zëvendës dekane ka qenë për mua profesoresh doktor Esmeralda Uruçi, e cila sot nuk jeton, edhe unë bëj homazhe për të për punën që kemi pas bërë bashkë, por dhe karakteristika që në puna që kemi bërë në grupë, ne arritëm që jo vetëm të shtojmë programet në bachelor, por zhvilluam programet në master, master shkencor dhe master profesional, dhe hapëm edhe shkollën e doktoraturës në fakultetin e biznesit, në 4 drejtime kryesore. Kjo nuk është merita e një personi, jo vetëm e imja, ne kemi punuar si grup, dhe kjo është karakteristika e punës time. Unë them që gjatë tyre viteve, universiteti ka shkuar mbrapa. Ka shkuar mbrapa për efekt të menaxhimit shkencor, menaxhimit financiar, dhe është paraqitur me shumë problematika. Ju jeni të mas medias, e dini se sa herë është diskutuar për këtë universitet, dhe sa probleme ka patur, veçanërisht në dhënjën e titujve shkencor, në diferencimin e njerëzve, ato që e meritojnë janë penguar, të tjerë për efekt votash, sepse nuk e dini se si do të funksiononin zgjedhjet, janë stimuluar. Ju e dini që vazhdimisht ka pas kritika për universitetin. Ka pasu shumë dëme përsa e përket anës financiare. Unë mund t'ju përmend, për shembull, vetëm vitin e kaluar, universiteti ka paguar 530 milion lek shkelje të drejtë për drejta në barazinë e tenderave. Janë fonde që janë marrë nga universiteti, të cilat po më të shërbenin, po të marrën efektivin e fakultetit të biznesit të cilin e drejtoj, janë pagat e personelit për një vit. Dhe më thënë, në këtë kushte që gjendet universitetit, duhet të shkëputemi përfundimisht nga jo mënyrë menaxhimi, mënyrë drejtimi, dhe t'i japim një pamje tjetër të universitetit. Pa që universitetit të rimarë atë emër që ka pas më parë, që të tërheqë studentët, mbi bazën e punës tonë, unë them që këtë mundësi e kam. Dhe të ofrojë cilësi në mos mëndënje, pa tjetër, pa tjetër, në përputhje me kushtet e tregut për studentët. Se katërti, do të përmendja, unë kam edhe një eksperiencë, dhe mësimdhënia jo vetëm në universitetet rajonale, kur themi rajonale në Kosovë, në Tetovë, por kam dhënë mësim edhe në universitetet franceze, si profesor i ftuar. Njoh shumë mirë se si funksionon sistemi evropian mbi bazën e deklaratës së Bolonjës, ashtu siç njoh edhe për shembull sistemin amerikan aty ku unë kam qenë. Mendoni se do sjellë një eksperiencë? Të gjitha këto më krijojnë mundësinë për ta rregulluar vërtet emrin e universitetit. Ne kemi pas një nisur një program në atë kohë mbi bazën eksperiencës amerikane. Drejtuesit aktual e prishëm, kur them drejtuesit në nivel jo dekanet, por në nivel rektori, e prishëm, kështu që është bërë një sistem gjysmak. Qa dhe thot, mënyra se si kontrollohen dijet, si jepen dijet, ju bijem me pa drejt në qafë studentëve, sepse sistem, kur merë një program, o do të marrësh nga fillimi dhe deri në fund dhe të zbatosh me gjithë elementet, ose po fillove shartimet, pastaj ai prishet. Aktualisht këtu është i prishur. Dhe unë në platformën time kam ndërmend që të bëjnë ndryshime të cilat
përmirësojnë punën, mësimdhënien, përmirësojnë mësimdhënien nga studentët, përshtaten më mirë me kushtet e tregut, por edhe pa juran qafë studentëve, sepse shpeshherë si rezultati burokracive të ndryshme që paraqiten në këto universitete, ato shumë shkojnë vërdalë, humbasin shumë kohë, bëjnë pagesat parësyshme dhe të gjithë këto në fund të punit prekin xhepat e familjeve të studentëve të këtyre universiteteve, sigurisht. Këto pra do të ishin, si thuash, katër arsyet për të cilat unë mendoj që ka punë, realisht që nesër ka punë për të bërë për universitetin. Dhe si thuash, kjo mund të bëhet jo nga ata që vazhdojnë të ndjekin të njëjtin politikë siç është ndjekur deri tashti, por unë them që e bëjmë më mirë sepse e di se çfarë duhet bërë. Dhe pikërisht kërkon një ndryshim të thellë, thoni ju. Kërkon një ndryshim rrënjësor. Dhe unë këtë do të bëja. Kush identifikohet me drejtuesit e aktual, universitetin do ta çojë poshtë më poshtë. Pas 4 vjetëve do të dëgjojmë fjalë akoma me të këqija. Po qëse do të ndryshojmë sistemin, atëherë them që kemi të gjitha mundësitë për të arritur ngritur emrin e universitetit dhe për ta bërë më të mirë se sa ka qenë. Eksperjenca tregon, para 4 viteve u bë universitet shumë i pëlqyer. Na kishin zili edhe këto universitetet e tjera të Tiranës. 4 vitet e para po thonë. Pa, para 4 viteve, para 4 viteve, profesor Elmazi nuk ka qenë atëherë. U bë një me emër të tillë saqë kishin zili edhe të tjerët. Edhe këto universitetet që kishin nga 50-60 vjet më parë eksperiencë. Po. Tashti Kara, jemi të ndëgjeshëm që emri i universitetit të Durrësit Kara. Unë le them me dhimbje, sepse ato janë studentët tanë. Unë jam i marketingut, po që se bie emri universitetit është keq për pedagogët që punojnë atje, është keq për studentët, është keq për komunitetin, është keq për të gjithë shoqërinë. Dhe ju identifikoni si arsye kryesore pikërisht keq menaxhimin. Kjo është arsye kryesore. Unë e kam pas bërë që atëherë që kështu do të ndodhte, me keqardhje ndodhi ashtu siç unë e parashikova dhe kjo ishte arsyeja më që u futën duart e votat e zgjedhjeve, unë u detyrova përkohësisht u largova dhe fitova në procesin gjyqësor dhe shumë jo pak të vogla, të cilat besoj pasi mbaroi edhe fazat e fundit, unë do t'i marr gjatë kësaj kohe. Falenderoj profesor, ndërkohë ndalemi në arsyet që ju çuan ju për të kandiduar për rektor të universitetit, pak a shumë edhe si një parashtrim platforme për atë që do të bëni në të ardhmen. Arsyet tani ne i parashtruam, që janë ato vlerat dhe cilësit akademike, por që të hartonim një program, mua më është dashur të bëj një studim të gjithanshëm, si për personelin akademik, ashtu edhe për studentat, për të parë interesat e tyre, për të parë interesat e universitetit, për të parë zhvillimin ku do shkoj universiteti, ku është dhe ku do shkoj, në vim të asaj që u tha, vërtet universiteti ka shumë mangësi, dhe procesi i ri akademik që do filloj me drejtuesit e ri, pa tjetër që do të evidentoj të gjitha këto probleme, por ajo që duat them dhe kudo që kam shkuar në detyra drejtuese, kam vlerësuar dhe punën e ekipeve që janë bërë, punët në ekip. Sepse në qofë se ne fillojmë të anatemojmë çdo gjë, atëherë ne nuk bëjmë gjë tjetër, vetëm ndërtesën e lëmë në themeli. Pra, është një punë e tërë e një ekipi të tërë në universitete pedagogëve që kanë sjellë ato rezultate që ne kemi. Mbi këtë bazë, ne duhet bëjmë analizën tani dhe të shikojmë më tej çfarë duhet shikojmë në radhë parë për personelin akademik, dinjitetin e personelit akademik, i cili është pothuajse me ca lloj kontrata që janë lidhur nëpër vite i degraduar, i marrë nëpër kam. Pedagogu është personalitet, është personalitet me vlera që nuk i zëvendësojmë aq lehtë. Në këtë drejtim duhet parë që nga pagat e pedagogëve deri tek vlerësimi për performancën e tyre akademike. Unë këto vlera në detyrën e dekanit të Fakultetit të Shkencave Politike e Juridike, si një dekan i zgjedhur që mbush mandatin tani, jam zotuar dhe atëherë para 4 vjetësh se ku do ta çojë fakultetin. Vërtet me vështërsi, vërtet me përpjekje, por e kam çuar dhe jam krenar. Sot fakulteti është dyfishuar në numër studentës.
Sot fakulteti, personeli që punon në këtë fakultet, janë mbi 60% u bën me grada shkencore, me doktoratura dhe profesorët asociuar. Është një kënaqësi për mua, është kënaqësi për punën e tyre, por edhe për mua si drejtues. Gjithashtu, u hapën dhe 50% programe të reja bachelor në këto 4 vjet. Gjithashtu, në këto 4 vjet u hapën 12 programe masteri në Fakultetin e Shkencave Politike e Juridike. Pra, ato që jam zotuar i kam bajtur. Edhe në këtë rastin konkret, ju drejtojmë gjithë personelit, gjithë pedagogëve, gjithë studentëve, gjithë opinionit që të mbështesin kandidaturën, sepse kemi shumë punë për të bërë së bashku. Pedagogët tani, jo vetëm tek ne, janë edhe pedagogët e universiteteve tjera, që kanë një pagë fikse dhe kur u japin në një orë shtesë, logarit se ç'hiqet mbi këto. Me politikën e re, me ligjin e ri të arsimit lartë, me reformimin e gjithanshëm që do t'i bëhet procesit, mendoj që pedagogët duhet zënë vendin e tyre, të vlerësohen me 30% mbi këtë pagë që kanë. Plus orëve të tjera shtesë që ato punojnë. Po. Gjithashtu pedagogët kanë edhe shumë gjëra të tjera, po që duhen orientuar, që duhet të studiohen problemet e tyre, të rritjes performancës tyre, të studimit tyre në kurse të ndryshme, jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë vendit. Pra kjo është një detyrë e rektorit. Unë kam qenë dy herë rektor, njëherë në universitet privat dhe njëherë në universitet shtetëror. Pra di mirë si menaxhohet dhe si drejtohet një universitet. Gjithashtu vëmendja e dytë duhet drejtuar tek studentët, jo për nga radha, jo për nga rëndësia e dytë, po e thash të dytën sepse pa nivel pedagogësh, ne nuk mund kemi nivel studentësh. Dhe studentët tanë janë me gjithmonë studentë shumë të mirë, sepse ato vete kanë kërkuar universitetin. Shumë pak është punuar për të tërhequr ato. Shumë pak bëhet për të mbështetur ato. Ka shumë për të bërë për studentin. Studentët tek ne, jo vetëm ekselenca që duhet mbështetur, po edhe të gjithë studentët e tjerë, për të mbaruar studimet, duhet mbështetur me kredi studentore të buta, cilat universiteti ka, për këto do të krijohen dhe organizmat përkatëse, që të mbajnë lidhjen edhe me terrenin, të mbajnë lidhje për t'i punësuar studentët dhe për t'i ndjekur ecurinë e tyre, dhe për të propaganduar, se ndryshe ne jemi përpall tani universitetet e ekonomisë tregu, dhe dim që do kemi tre lloj grantesh për universitetet. Një është granti për mësimdhënien, një është granti për kërkimin shkencor dhe granti tjetër është ai se cila është performanca e universitetit. Pra, ajo që desha të theksoj mbi të gjitha është akreditimi. Ne kemi universitetin pa akredituar. Kjo është një mangësi shumë e madhe. Një mangësi për këtu, por një mangësi edhe për studentët që mbarojnë studimet këtu dhe shkojnë në përvendet e Evropës, piano perëndimore apo më tej, dhe ato diplomat e tyre nuk janë të akredituar në një. Kjo duhet në të gjitha mënyrat të realizohet. Ministria e Arsimit ka lidhë një marrëveshje me një agjenci britanike dhe është kusht prima që më njëherë të filloj akreditimi. Ne duhet të angazhohemi ne profesorati në të drejtim për të arritur që akreditimi të bëhet dhe është punuar me sa di unë në fakultete, për shumë në fakultetin tim ka 2 vjetë që punohet për vetë vlerësimin të branshëm dhe ka raportet tëra për të drejtim. Pa. Por ka gjëra që duhen vën dhe këto janë punë të drejtusit, që duhen vën eficiencë. Dhe mënyra e menaxhimit, thoni ju, po ashtu ndryshe për të quar më përpara këtë lloj institucionit arsimit të lartë. Ndërkohë, le të themi prej dy javësh, ka nisur edhe fushata apo njohja e atyre studentëve dhe pedagogëve me platforma që ju keni. Si e gjykoni në këndvështrimin tuaj dhe pritshmëritë që keni marrë? Jeni optimist në këtë garë, profesor? Po sigurisht jemi optimist, se ndryshe nuk do të kishim hyrë në garë. Universitetin e bëjnë pedagogët e mirë. Unë them që ka forca në Universitetin e Durrësit, janë krijuar, por duhet bëjmë shumë më shumë në kuadrin e zbatimit të platformave që kemi ngritur për mirë trajtimin e tyre. Çfarë do thotë mirë trajtim? Se cili kur shkon punë llogaritë se çfarë do të sjellë në familje. Përveç pagës, domethënë që duhet ngritur patjetër, ne jemi në nivel gati gjysmë për gjysmë si profesor me universitetet e Kosovës, edhe pse Kosova është shteti më i ri me problematikat që ka. Po. Profesori në universitetet publike shqiptare është i pavlerësuar.
Por nuk e shoh vetëm këtë rrugë. Ligji i arsimit lartë shton detyra shumë të rëndësishme për sa i përket shfrytëzimit të kapaciteteve për realizimin e studimeve të ndryshme shkencore. E përmendi profesor Elmazi, ne themi që kemi shumë për të bërë. Unë them që kam një eksperiencë shumë të mirë. Për herë të parë, para 7 viteve u organizuan konferenca shkencore ndërkombëtare kur morën pjesë mbi 10-15 përfaqësues nga vende të ndryshme. Në këtë që organizuam tani kishim vetëm nga Universiteti i Barit. Në vend që të shkoj lart, puna ka shkuar keq e më keq. Ne arritëm të botojmë revistën për shembull për Fakultetin e Biznesit, dhe madje ajo filloi të njihej një revistë me faktor impakti. Ne ta themi nuk e kam bërë vetëm unë, por në punën në grup. Sot jo, sot është në nivel për që lënë për të dëshiruar. Shpeshherë spekulohet, domethënë në një konferencë shkencore një person ve emrin në 4-5 kumtesa vetëm për të realizuar të numin, dhe në fakt kjo nuk është pastaj shkencë. Unë them kam një pikë, kam një këndvështim tjetër. Domethënë ne duhet të luftojmë gjithnjë për të marrë projekte të ndryshme. Kur them projekte të ndryshme në rang kombëtar, në rang rajonal, dhe pse jo, në bashkëpunim shumë i ngushtë me komunitetin, ne zhvillojmë mësimin në Durrës, atëherë duhet të kemi lidhje shumë të qëndrueshme dhe të forcueshme me bashkinë, me bizneset e ndryshme, në mënyrë që studentët tanë mos mbeten thjesht në rrafshin teorik, por të kenë mundësi që shkojnë të bëjnë edhe praktikë në këto biznese. Të integrohen në institucione, patjetër. Të njihen me bizneset e ndryshme dhe të jenë të kërkuar nga këto biznese. Kur them me biznese për fakultetin e edukimit, me shkollat e ndryshme në mësimdhënie, kur për fakultetet e tjera sipas profilit, ose kemi fakultetin e shkencave të aplikuara, mund të shkojnë në profesione të ndryshme, domethënë ka shumë hapësira të cilat do ta bënin në universitetin më tërheqës për studentët. Mos jetë një universitet që shkojnë studentin majnë disa një orë teorike dhe pastaj ju duhet përsëri paguajnë kurset të ndryshme për të përshtatë me tregun e punës. E fjera po të marrë në fushën tonë. Nuk ka më nevojë studenti të mësoj blok skemat e supozojmë në informatikë, por i duhet ta ushtroj ato që ushtroj. Më në qofë sa i do të jetë kontabilist, të marrë programin financë 5 apo kujdun alfa, dhe të jetë në gjendje drejt për së drejti, nëse kur të dalë në jetë. Në shkolla, po? Dhe jo të që në shkollë bërë diçka tjetër, dhe pas taj paguar në kurse private për të përpësuar një program tjetër. Pa, kjo është shqetësimi im, do më thanë. Pedagogët duhet jenë më të vlerësuar. Studentët, ne jemi në funksion studentëve. Unë jam i marketingu, ne themi klienti është mbretë. Dhe për ne klienti mbretin është studenti. Universiteti nuk funksionon, pedagogët nuk janë punë, po që se s'ka student. Ne duhet të jemi në shërbim të studentëve. Dhe studenti mund të rrihiqet, po që se rritet puna në universitetet dhe përmirësohet emri i universitetit. Më dhanë që ne kemi shumë punë për të bërë përsa i përket edhe ato që përmenda, dhe më dhanë që unë i kam program të holësishme, se qa do të bëhet konkretisht me pedagogët, qar të shkosh të ashti në universitetin, dhe më dhanë kur janë gjithë këto shpërdorime, dhe mos ketë një projektor në auditor për të dhanë mësimin kushte normale, ose mos i shërbesh studentit si që duhet për t'i shërbyer, kjo është e pa falshme në shekullin e 21. Kështu që këndvështimi im është këtë tjetër përsa i përket zhvillimit të universitetit. Duhet shkëputemi nga kjo periudhë dhe tepër e errët që ka qenë për këto vite, për të çuar universitetin për para. Kjo është shqetësimi. Çelësin e suksesit, me sa kuptova, e shikonit pedagog-student. Pedagog-student, ambjentet nuk mund të themi që i kemi në ndorë, sepse ato janë fundet bugjetore që janë po bëhen ndërtesa të rejtë dhe do vazhdojnë të bëhen, puna që ato të bëhen në përputhje me nevojët e studentve, krijimin ambjentet, por... Me naqimin e fondeve do kryohet edhe ana teknike pa diskutim. Dhe e shofë edhe këtoj që pedagogu nuk do të shofë vetëm grantin që jep shtetje. Ne duhet kemi gjithnjë projekte dhe të rritjen e të ardhurat tona të shofëm në përmjet projekteve. Dhe si rezultati këtyre projekteve, pastaj të kemi në zbatimet konkrete, në konferencën, në shkencore, tjere. Tjetër, pedagogët duhet në bështetur për punën shkencore. Sepse ne i themi që du të shkosh për shembull në Francë për të bërë një kumtesë, ose të marrësh pjesë në një sesion shkencor, po sa kushton? Apo jo. Janë fit që do marrësh pjesë në konferencë, janë udhëtimi e të tjera. Ne deri tash nuk i ofrohet nga universiteti, padyshim. Deri tash s'kemi ofruar asgjë. Deri tash s'kemi ofruar asgjë. Tash ai po vjen emri në universitetin të Durrësit që shkon atje, profesor. Atëherë kjo ka një kosto që duhet përballuar nga universiteti. Mos kemi mendjen vetëm për tendera për të përfituar. Pra, këto janë, në këto skeqa të përfituar, se bileta avionit është e dijes e sa është, hotel është e shpallur, kështu që
do të mbështetje shumë më e madhe. Ne themi në kuadrin e deklaratës Bolonjës mobilitetin. Po mobiliteti krijohet kur ke lidhje me universitetet e tjera. Unë e thash, kam lidhje me 39 universitete. Krijoj një hapësi shumë të madhe për pedagogët e rinj dhe ato që janë me tituj profesor asociuar dhe profesor që të marrin pjesë në këto aktivitete ndryshme që shkohen që zhvillohen në shkallën ndërkombëtare. Mm-hmm. Pse jo për studentët? Mobiliteti është edhe për studentët. Ne i kemi të gjitha mundësitë për të lëvizur edhe studentët tanë mbi bazën e deklaratës Bolonjës. Këto janë shqetësimet e mia. Unë them që në programin tim janë të gjitha me vështirësi dhe se si do të arrihen. Por meqense këtu jemi në një emision televiziv, duhet t'i themi sa më thjesht që të na kuptojnë dëgjuesit dhe shqetësimi im për këto është, më pedagogu, në radhë parë, në shërbim të studentit, që është ai që ne merrim vazhdimisht në të. Dhe produkti i së ardhmes, padyshim. Sigurisht, në përputhje. Për të shohim në tre nivele, domethënë bashkëpunimin në shkallë kombëtare, në shkallë rajonale dhe veçanërisht edhe në shërbim të qytetit Durrësit. Lokale dhe më gjerë, po. Po, profesor Elmasi, për ju si po shkon, ndërkohë fushata e njohjes me programin tuaj, le ta themi kështu, pranë pedagogëve dhe studentëve dhe pritshmëritë që keni marrë. Optimizmi që ndjeni gjithçka. Tash fushata jonë mendoj me gjithë perceptimi është një fushatë akademike. Po. Pra nuk është se thuash me ato cenet negative që zhvillohen fushatat elektorale, kjo është një fushatë akademike. Siç e thash, ne jemi tre akademik, të tre synojnë për postin e rektorit, është opinioni dhe janë votuesit ato që do ta vlerësojnë secili nga ne do t'i qeveris më mirë në 4 vitet e ardhshme. Janë edhe studentët, personeli kryesisht, dhe unë mendoj, pavarësisht nga devijimet që mund të ketë, mendoj që pedagogët, si që mbartin vlera, kanë dhe gjykimin të bazuar në këto vlera, dhe ato din të gjykojnë, se cili është etaloni më i mirë për t'i uthequr, për t'i drejtuar ato. Ne secili e bazojmë tek vlerat tona kur bëjmë, si thua, fushatën, por edhe te programi që kemi prezantuar. Po. Programi është i gjerë, do të jetë akoma dhe më i gjerë se mbi bazën e këtij programi do të bëhet ai programi i madh që mund të quhet për drejtimin e universitetit në 4 vjet. Po piketat kryesore ne i kemi hedhur. Dhe mendoj kemi ndjekur rrugë të ndryshme, edhe me takime personale, edhe me takime kolektive, por edhe me takime sot mjetet janë me komunikime elektronike. Patjetër. Unë për shembull kam zgjedhur më shumë mënyrën e komunikimit elektronik, sepse programin ja kam quar, ja kam postuar çdo pedagogu dhe afishuar në gjithë ambientet, kështu që gjithnjë kam pritur për të mos i vënë edhe në vështërsi, por edhe për kursim kohe, por edhe për komunikim më të studiuar që kam pritur mendimet, vërejtjet, sugjerimet e tyre e tjera. Po ne gjithnjë duhet kemi parasysh dhe thashë që pedagogët janë njerëz që gjykojnë vetë, se cilin do të votojnë, po kemi si që tha profesor Bardhylli, dhe si që kemi thënë të gjithë dhe themi, kemi shumë gjëra për para. Kemi reformimin e një arsimi konceptual të lartë, aqë më shumë që duhet të përshtatur këtë tani me ekonomin e tregut. Dhe kjo kërkon një rishikim të kurikulave. Kurikulat duhen parë me shumë vëmëndje, duhen studiuar ato, dhe duhen bërë sa më praktike dhe të lidhura me ekonominë e tregut. Nëse tani flitet, po marrim fakultetin shkencave politike juridike ku drejtoj, është anë të morë gjithnjë dhe jo pa të drejtë që bëhen shumë juristë, dalin shumë juristë në Shqipëri etj. Po, e vërtetë. Ne kemi mundësi ta shikojmë kurrikulën juridikut dhe të programojmë, për shembull, mundet që Universiteti i Durrësit të nxjerrë juristë administrate. Pra ose në drejtimet e tjera, për shembull siç kemi ne administrim publik. Po. Është lidhur direkt, por kjo kërkon ama që të ketë një zyrë në universitet. Të ketë njerëz që të merren specifikisht me këtë. Specifikisht të merren me këtë dhe të merren edhe me tregun. Se këto studentë do të shkojnë të studiojë tregun dhe pastaj të ofrohet ajo. Ky universitet ka dhe
dy vlera të mira ose domethënë pse? Sepse ka dy fakultete që janë shumë të lidhur me ekonominë e tregut, pra janë të lidhur me praktikën. Kemi fakultetin e studime profesionale. Pra këto kërkojnë sot kemi profesion të nxjerrim profesionist. Dhe kemi dhe gjithnjë edhe atë fakultetin e ekonomisë që është i lidhur direkt bëhet programimi me bankat dhe vinë studentët dhe ato e kanë siguruar dhe punën. Pra këtë janë shumë të rëndësishme, kështu duhen parë në këtë këndvështrim duhen parë dhe fakultetet e tjera. Pra kjo është shikimi kurrikulave për të bërë ato sa më atraktive me ekonominë e tregut. Po, shumë e drejtë. Ndërkohë të mërkurën janë në zgjedhjet, profesor. Mendoni se do të shkojë gjithçka mirë në këtë proces? Unë besoj që do shkojnë mirë. Unë them që profesorët, por edhe studentët, e kanë aftësinë e tyre për të dalluar se kush është njëri, kush është tjetri, cili program është më i mirë, cili program ka mangësi dhe unë e di që ato do të reflektojnë dhe do të votojnë të mërkurë. Siç duhet. Ato e dinë, le të zgjedhin ndërmjet nesh kush është më i miri, njëri do zgjidhet. Kjo është garë, kjo është garë. Në garë njëri, ne nuk do të bëhemi të tre rektorë, njëri do të jetë. Ato le të zgjedhin kush ofron gjë më mirë dhe kush i mban ato që thotë. Po, po. Ndërkohë, si e shikoni ju këtë proces zhvillimin e zgjedhjeve? Shiko, ne duhet përpiqemi të gjithë, edhe në qofse ekziston situatë e tensionuar, ta që tensionojmë. Dhe që tensionimi më mirë, mendoj që është që se cili në mënyrë të lirë të shkojë në kutinë e votimit, hedhë votën për këndo. Ne jemi të gjithë kolegë, ne nuk humbasim asë një gjë, jemi profesor dhe në këtë pikpamje ne e kemi rrugën e hapur, se që profesor Vërdhyli njëri do bëhet rektor, por të gjithë ne duhet punojmë dhe duhet mendojmë për të ardhme në arsim. Po, dhe mendoni që e ardhme arsimit të shpikërisht, qëfar sjell menaxhimi i një universiteti apo institucionit arsimit lartë? Transparencë e plotë, ndeshmëri, përkushtim për punën. Këto janë tre elementet kryesore që zotësia dihet, pas të e sa jo... Njeni ndër pedagog dhe ndër student? E din, pedagogët e din, e njofin. Mund t'jen një pjesë të ri, që janë marrë të ashtë një pjesë i kanë marrë dhe këshu pa kontrata për t'i futur për t'votuar, për nuk prishin punë, sepse në 220 edhe si kur t'i jenë 30-20 që janë marrë këshu, nuk e prishin rezultatin përfundimtar. Këto vetëm se prishin i margjin në universitetit. Në universitet nuk duhet ndodhin këto, universiteti duhet shkëputët nga gjërat tila se kushdo që do të dëgjojnë nga bota, se çfarë ndodhë, dhe më thënë, do tjetë një shenjë shumë tepër negative dhe një vlerësim tepër negativ. Po që se ndodhin të tila gjëra në universitet, qarë do të presim pas tepër për zgjedhje të tjera politike? Se këto e rëtë zgjedhje më shumë profesionale, nuk janë zgjedhje politike, janë zgjedhje akademike. Me gjithë ato unë jam besim plot që besoj që do të shkojnë mirë. Do shkojnë mirë, ashtu shpresojmë. Gjithsesi një mesazh për para pedagogve dhe studentve, do kisha shumë dëshirë të transmetoj nga ekrani ju. Ju faleminderit që na keni mbështetur. Dhe do themë, unë nuk jam marrë shumë me publicitet. Sot, kur shkova në përgjithë ambjetën të universitetit dhe të fakultetit, gjitha kudo, platforma ime, e kanë bërë vetë studentet dhe e kishin përhapur kudo. Unë jam vërtet shumë i njohës në tyre, jam shumë i përkushtuar për ta, i falenderoj shumë, zgjidhni për ato që ju duket më i mirë. Pa. Ndërkohë, profesor, edhe nga na jua një mesazh për pedagogët dhe studentët, të cilët kanë në dorë, le të themi, fatin e drejtuesit të ardhshëm të universitetit. Nderuar pedagog, të dashur student, unë mendoj që programi që u kam shpalosur, vlerat e mija dhe gjithë shka tjetër që lidhet me vizionin e universitetit, ju ftoj të më votoni kandidaturën time. Faleminderit. Ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi që ju kishim në studio dhe ju shkoftë mbarë dhe suksese. Faleminderit juve. Do të jemi të pranishëm në datë 20, sigurisht për të përcjellë edhe se si do të shkojë ky proces. Faleminderit. Në fakt, të nderuar teleshikues, kënaqësi do të ishte të kishim edhe platformën e profesor doktore Ksenila Sotirovski, pse jo, për të parë edhe se çfarë do të ofronte ajo si program
nëse do të zgjidhej si rektore arshme. Gjithsesi, kënaqësia ishte që bashkë me dy kandidatet e tjerë, profesor doktor Bardhyl Çeku dhe profesor doktor Elmas Leci, përcollëm gjithçka duhej të përcillnim për pedagogët, studentët, pse jo dhe për të gjithë publikun që dashje pa dashje është faktor në zhvillimin e mëtejshëm të institucioneve të arsimit të lartë. Faleminderit që na ndoqët, bashkë më në pashë.